Vendvarrimi i heroit ton kombëtar Gjergj Kaseoti i Skënderbeu në qytetin e Lezhës nuk ka qenë kaq i boshatisur në këtë periudhë prej shumë vitesh. Pandemia COVID-19 ka ulur ndjeshëm numrin e vizitorëve në këtë aset historik gjatë këtij sezoni veror. Memoriali nuk ka pritur më shumë se 10% të numrit të vizitorëve të viteve të shkuara, ndërsa mungojnë dhe turistët e huaj. Si rezultat i pandemisë, kuptohet që numri i vizitorëve ka rënë. Krahasim me vitin e kaluar, bili jemi në nivelet e 10% të numrit të vizitorëve, numrit përgjithshëm që kemi mirëpritur vitin e kaluar. Qofse brenda një muaji, gjatë kësaj periudhe kur shkënohet edhe piku i vizitave, kemi pritur nga 2000 deri 2500 turista brenda një muaji. Këtë vit nuk është kaluar numri 300 total brenda një muaji. Pra, edhe këto janë kryesisht shqiptar të Shqipërisë dhe shumë më pak shqiptar të Kosovës. As se bëhet fjalë për turistat huaj, grupet organizuara siç vinin vitin e kaluar nga Polonia, Austria, Hungaria, Gjermania, Italia dhe vende të tjera, të cilët vinin me numër shumë të madh, plus kësaj përveç pandemisë, normalisht e ka ndikuar edhe kjo frika që është përhap më shumë, paniku që është përhap, edhe normalisht edhe këtu në objekt përderisa shkollat u mbyllin, kjo është e marrëndësishme faktikisht, ka krijuar impaktin kryesor. Përpara vitin e kaluar vinin grupe të organizuara me shkolla, me 10 autobuza nga Kosova, me qindra nxënës brenda një dite të vetme, edhe rrit edhe numri i turistëve. Si vjet, kuptohet që mësimi u zhvillua, aktivitetet shkollore u anulluan të gjitha, dhe rezultati i kësaj normalisht se s'ka pasur nxënës sepse ata rrisin numrin, përbejnë numrin më të madh vizitorëve në këtë memorial. Ka ndikuar kjo edhe në të ardhurat? Normalisht ka ndikuar të ardhurat, përderisa kemi një zbritje gati 10-15% të numrit të përgjithshëm vitit kaluar, normalisht edhe niveli i të ardhurave është po aq. Në kohë normale, vendvarrimi i Gjergj Kaseotit në Lezhë është një ndër asetet historike më të vizituara të Shqipërisë nga vendaset të huaj.